Gjithmonë ma e ka akuzu djalin, gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë. E ka akuzuar për çfarë? Kështu ka je kurvar, je drogaxhi, je hajdut, je. Qa si thojte? Por Je kapil rrugës, kapil kooperative, qa si thojte? As nuk ngjojte me shku në Itali, as ngjojte me në këto rritë të fëllë, të shatë, të gërthit, qa si thojte? Por ti vetë, Zoje, si i ke patur marrëdhëniet me nusen? Për Zotin ma e ka majt, ka ne 17 vjetë për me mu, një sekund mirë me ta nuk kam njëtë. Ajo rritë vetëm të sha, të bërtit, të bo, 100.000 herë më ka llunjosë, më ka me nipa, me mesa, me motra, me çuna, me goca, me këtë, çfarë e fisin tem, këtë. Gjithmonë ma e ka akuzu djalin, gjithmonë, gjithmonë, gjithmonë. E ka akuzuar për çfarë? Kështu ka je kurvar, je drogaxhi, je hajdut, je. Qa si thojte? Por Je kapil rrugës, kapil kooperative, qa si thojte? As nuk ngjojte me shku në Itali, as ngjojte me në këto rritë të fëllë, të shatë, të gërthit, qa si thojte? Por ti vetë, Zoje, si i ke patur marrëdhëniet me nusen? Për Zotin ma e ka majt, ka ne 17 vjetë për me mu, një sekund mirë me ta nuk kam njëtë. Ajo rritë vetëm të sha, të bërtit, të bo, 100.000 herë më ka llunjosë, më ka me nipa, me mesa, me motra, me çuna, me goca, me këtë, çfarë e fisin tem, këtë.